shumë lëshime që janë bërë në të kaluarën, do arrim të menaxhojmë, të i kalojmë dhe të mos përsëriten nga periudha e qeverisjes 2024-2028. Çdo kush është i mirëseardhur në anijen të frontit evropian. Tani në këtë koalicion ishte përfolur që të përfshin edhe partitë tjera. Ndërsa dje ju pam vetëm juve dhe zotrin Ahmeti, Lëvizjen Populli dhe BD-n, a pritet që në të ardhmen këti koalicioni, frontit evropian të bashkangjitën dhe partit tjera? Po, bisedimet do zhvillohen, zhvillohen kryetari BD-s, bisedimet edhe me subjektet tjera politike dhe në momentin kur do arrit një marveshe, një dakordim, rreth platformës programore, besoj dhe rreth pikave tjera që janë pjesë përbërë se çdo koalicioni, atëherë sigurisht edhe ato do bën publike, të ketë kopër. Gjitha subjektet politike ka hapsir edhe për subjektet politike nga komunitetet jo shqiptare, Bosnjak, Turq, Rom, tjerë dhe çdo kush është i mirëseardhur në anijen të frontit evropian, e cila uron që ta arrim, ta te i kalojmë çdo pengesë, çdo sfidë në këtë kohë pa kohë, për një të ardhmen më të mirë për shoqërinë tonë. Do dëshirojmë dhe intenca jonë është që të bëhet një front vërtet shumë i gjerë, një front i cili do jep përparësi ardhmërisë së shoqërisë para intereseve personale. Dhe besoj që ndryshimin do shifet, sepse ne e kemi dhënë këtë detyrë vetës që të funksionojmë në drejtim të këtij rrugtimi politik, ta ushqejmë të njëjtin dhe të japim përparësi kryekput BE-s dhe SHB-s. Në këtë moment, besoni që shumë lëshime që janë bërë në të kaluarën, do arrim të menaxhojmë, të i kalojmë dhe të mos përsëriten nga periudha e qeverisjes 2024-2028.